sot në Now. E ftuar për ballë Erla Mëhillit, kryetaria e LSI-së Monika Kryemadhi për aferën e inceneratorëve, urdhër arrestet e SPAK, kërkesa në kuvend për arrestimin e Alçi Bllakos. Çfarë paralajmërojnë dokumentat e publikuara nga LSI lidhur me milionat e lekëve që ka marrë nga shteti shqiptar, Klodian Zoto? Sa e përfshir është qeveria dhe përse Kryemadhi akuzon se paratë e inceneratorëve vinin nga Malta? A u përdorën këto para për zgjedhjet e 25 prillit për të bler vota? Dhe çfarë paralajmëron tjetër kryetaria e LSI-së? Cila është dosja që Kryemadhi thotë se do të publikojë së shpejti për aferën e inceneratorëve? Now me Erla Mëhillin. Sot, ora 20:45 në Euronews Albania.